Unë e di, se kur del, dielli ka djegur e shtyrë tutje retë që zapton qiellin. Dhe gjithnjë më vjen në mendje zjarri që dogji vilën e Çombash. Plagët që mora kur u hodha nga makina i harrova, por jo ata njerëz që panë ç'ndodhi atë natë. Sot më vjen çudi se si deri atëherë s'kisha menduar kurrë për ta dhe se Gjergua, teksa fliste me ne të vegjlit, mendjen e kishte tek të rriturit. Mërzia e tij paska qenë më e madhe se ç'dukej. Përse i ke katandisur këta njerëz kështu, që nuk dinë gjë tjetër vetëm mall edhe para. Sa për Erin, më vjen të thërras, Kthehu prapë Eri, më ka marrë shumë malli. Sekretet e mërzisë sonë i dimë vetëm ne të dy. Unë me inatin tim pse më prishin gjumin ata njerëz dhe ti me dhembjen tënde për ligësinë e tyre.